Do befasoheni nga efektet pozitive, ja çfarë i ndodh trupit tuaj nëse konsumoni banane. Kur vjen koha për t'u rikthyer në formë dhe për të djegur yndyrën në bark, zgjedhja e ushqimeve të duhura për t'i përfshirë në regjimin e dietës suaj për humbjen e peshës është gjithashtu shumë e rëndësishme. Edhe nëse një produkt ushqimor duket i shëndetshëm në sipërfaqe, ai mund të mbajë disa sekrete ushqyese që e pengojnë humbjen e peshës përreth barkut. Prandaj kur të krijoni menunë e re javore të ushqimeve të cilat ju ndihmojnë të shkrini dhjamin, bananet duhen patjetër të përfshihen në atë listë sepse janë një nga ushqimet më të mira për shkrirjen e yndyrnave në mënyrë më të shpejtë. Sipas ekspertëve shëndetësorë ekzistojnë disa arsye të ndryshme përse duhet t'i duam dhe t'i hamë bananet, veçanërisht kur kemi nevojë për të mbajtur dietë. Ky frut ekzotik ka një ndikim të ulët në indeksin e glicemisë sesa shumë fruta të tjera dhe siguron sasi të forta të fibrave për trupin.